gati të skulpturës shohim për rreth në fësheshet e bulevardet e qyteteve të Kosovës. Shumica e tyre janë vepra të realizmit apo sociorealizmit. Në anën tjetër, veprat e personazhit tonë të sotëm janë ndryshe dhe duken sikur të kishin dalë nga imagjinata, ëndra tona apo filmat fantastiko-shkencor. Në këtë lloj formash kishte mbërrir duke e përcjellur pasionin e tij për artin, shoqëruar me guximin e tij për të eksperimentuar. Nga qyteti i Ferizajt për Parim Behluli, i cili duke i bashkuar copat e metaleve, arrin të krijoj forma mahnitse. E përmes punimeve të ti, ku në shumicën për tyre, paraqiten vegla muzikore, arrin të avërim edhe dashurin e ti për muzikën. Struktura është formë që formë sëvët, dhe ndonë në dy tërsi, dhe të në reljev dhe në tërsi. Do të thotë, kur skulpturojmë, mund të formsojmë me letër, me dronë, guri, metal, lloj-lloj materiale të ndryshme. Mirë po që unë po flen më shumë me metal, me punuar një klasin pak më shumë. Materialin e gjej në punëtori që punojnë me metal, apo dikujt ato që punojnë me vetura, sa të kanë mekanizma interesante, edhe shumë për shembull, e kam punu diçka violinin apo ato punime që punova ato do të më ditë se ku më mor mekanizmin. Shkoj te ato që punojnë me bicikleta, kanë mekanizma interesant, apo te dikush me vetura, dhe mekanizmi edhe aty tani për shtatin. E koha që i duhet për parimit, për të përfunduar një punim, varet e ka jo se arrin të gjej gjithë materialin e duhur. Realizoj një skis, më ndej shkoj duke i lip aty materialet që më përshtatën për atë skulptur që e krijoj. Nëse e krijoj një bled, dhëtë mja përshtat materialin që me nejt bled, apo një diska tjetër, mundur me përshtat materialin. Gja mekanizma ndryshme, metalin ndryshme, që tjetë sa ma mirë me dalë. Po punimet i punoj në shpim, në barë, që të realizoj, e sa për ku më varë. Mundo që punoj një orë e një avës punoj, po mundo që punoj tërë ditë në vjaj i sperimi punoj, e nuk mund me ditë përsa së këmë bënë diçka një farë me mendu se sa e këmë realizu për shemë bletën, se e këmë njësë edhe këmë lënë, do që një avës këmë punoj. Kërë këmë gjithë një material që për shtatë, prapë këmë punoj 2 orë. Ka ndonë në ajdet që këmë punoj tërë ditën, se këmë pas material balqëm edhe u për shtatë për me punoj. Unë më ndonë aprap edhe metalin mja për shtatë skulptorës. Edhe aty disa i prej, ju a forma mirë, po disa që lojnë edhe që për shtatën në skulpturë, edhe vetëm i saldoj, edhe kështë të po. Ku inspirojsh? Po inspirimi vjerë, nuk e di, më kam qëtë, ju thashtë në me jam gjithmonë në këtë këmë të artë, edhe masë më pëlqen artë, më pëlqen me formësu, mirë, po me këtë material, ma shumë e ndivit e në shumë amit. Unike e punimeve të ti, është se asnjëherë nuk e punon të njëjtën gjë. E edhe pse punimet e ti kërkojnë shumë kohë e punë delikate, a i prapë nuk heziton t'i dhuroj ato. Nuk është mundësia me punon njëjtë, përshkak që nuk mojnë me gjithë atë material njëjtë. Ato janë unike, përshkë ata janë edhe, me ndoj që janë pa kreative dhe artistike, se nuk mojnë me bo njëjtën, se së në gjojnë njëjtën e material për mja përshtatë. Edhe po të gjej, aja veç nuk flenë, aja u kryu, aja skulpturë, nuk rrënë mija, dy njësaj. Punimet e mija kanë qenë disa në përsheshe në qytetë, si që violinistën e kam balerinën është të teatri, bleta ka qenë në qendrë qytetën, mirë po, përshka kësë punimeve, edhe kemi largu për atytë. Kam disa që kanë blena për shtëpia, përshemëll, kalin e disa që kanë ble, kështu janë shkepunën në për vendën ndryshme. Kam dohë që ju këmë falë, përshemëll, ka përqyë shumë edhe, edhe ashtu kështu isha, që se me thamë, më shprej ndryshe, isha ngime atë punime, kështu po bodhe dhe, edhe kam dohë që e këmë falë, shumë këmë falë. E për fund, për parimi, po ati edhe një mesaj për të gjithë artistët e rinjë.
Unë mendoj për artistat të ri, le ta provojnë në teknikat të kombinume. Çdo sen që vjen ndërmendë të punojnë se aty është kreativiteti. Kreativiteti nuk është vetëm tek imitimi, sepse ne e kemi imitu natyrën, edhe kur ngjimi çdo ditë po imitohet, dim se është mulla, se është dardha, atëherë na sun besën tonë jetën me imitim. Artisti mendoj që duhet me qenë kreativ, edhe aty zhvillohet edhe imagjinata. Kur zhvillohet imagjinata, mund të bëjmë mrekullina.